Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin për profetin Muhammed dhe për të gjithë ata besimtarë dhe besimtare të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të nderuara motra muslimane, ju përshëndes me përshëndetjen islame, përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Allahu i madhruar e ka krijuar njeriun që ta adhurojë atë, por njeriu në adhurimin, në ibadetin ndaj Zotit të tij, nuk përkushtohet deri në maksimum. Allah, njeriu nuk i bindet ndonjëherë urdhrave të Allahut, prandaj dhe për këtë arsye ai edhe gabon. Edhe më katon, nuk ka njeri që mos gaboj në këtë tokë, në sipërfaqen e tokës. Prandaj, çdo njeri gabon, por gabimtari më i mirë, mëkatari më i mirë është ai i cili pendohet. Sa do të mdhaja që të jenë mëkatet, të shumta, të vogla, të pakta, Allahu i madhruar me madhninë e tij e fal njeriun, sepse ai prej emrave të tij dhe cilësive dhe atributeve të tij është se është gafur. Në një ajet, Allahu i madhruar thot në Kuranin famlart, Kul ja ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmetillah, inna Allahe jagfiru dhunube gjemia, innahu hua al-gafurur rahim. Thuaj, o robërit e mi, që e keni mbushur vetën plotë për plotë me gjunahe, mos i humni shpresat nga mëshira e Allahut, sepse me të vërtet Allahu i madhruar i falë të gjitha gjunahet, Allahu është falësi, Allahu është mëshiruesi. Po ashtu, profeti Muhammed a.s. në tregon dhe në thot, o ju njerës, si kur ju mos të bënit gjunahe, Allahu i madhruar do të krijonte një popull tjetër të cilët do të bënin gjunahe dhe pastaj këta njerëz do të kërkonin falje tek Zoti e Allahu i madhruar i fal ata. Pikërisht ky është orientimi i drejtë për të cilën neve profeti Muhammed alayhi salatu selam na orienton në diçka shumë të thjeshtë, shumë të qartë. Çdo njeri gabon, por gabimtari më i mirë është ai që e pranon faljen, e pranon gabimin e tij. Neve po na troket në dyert tona muaji i shenjtë, muaji i Ramazanit, muaji i faljes hyjnore, muaji i amnistisë. Në këtë muaj Allahu i madhruar na i fal gjunahet, na i fal mëkatet. Jo se në muajt e tjerë Allahu nuk na i falë mëkatet, por muaj i shenjtë i Ramazanit është muaj ku njeriu e ndjen nevojën se Allahu i madhruar e falë atë. Dietari i shuar, Ibn Kajm el Gjozie, jep një shembul jashtëzakonisht të bukur, dhe thot, 12 muajt e vitit me muajin e Ramazanit janë tamam si puna e 12 vlezërve të, apo 12 djemve të Jakubit, ku 11 vlezërit e hodhën në pus Jusufin a.s. dhe Jusufi për vite me radh u shkëput nga babai i tij. E gjunahu dhe mëkati i vlezërve të Jusufit ishte mjaft i madh. Dhe në fund fare të historisë, pasi që Jusufi a.s. ishte në një pozitë shumë të lartë, vlezërit shkojnë dhe i thonë, o Jusuf, të lutem na e falë gabimin, të lutem na e falë mëkatin. E Jusufi i fali, shkoni i tha, jeni të lirë, Allahu ju a falë të juve. Po kështu është puna, thot dietari i shuar Ibn Kajm el Gjauzije, është puna edhe e Ramazanit me muajt e tjerë. Gjatë 11 muajve, njeriu besimtari bën gabime, mëkate dhe ka një lloj neglizhence qoftë edhe ndaj adhurimeve të Zotit. Por kur vjen muaji i Ramazanit, nga vet atmosfera që Ramazani ta jep një gjë të tillë, ta krijon një gjë të tillë,
njeriu dëshiron të pendohet tek Zoti për mëkatet, për gjunafet që ka bë. Prandaj dhe muaji I Ramazanit është tamam si profeti Allahut Jusufi alayhi salatu selam, I cili I fali vëllezrit e tij. Po ashtu dhe në muajin e Ramazanit Allahu I madhruar I fal të gjitha gjunahet dhe të gjitha mëkatet që njeriu ka bërë gjatë këtij muaji. A nuk e keni dëgjuar fjalën e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, I cili thot: Kush e agjeron muajin e Ramazanit me besim tek Allahu dhe duke kërkuar shpërblimin tek Zoti, I janë falur atij të gjitha gjunahet e mëparshme që ai ka bërë. Pra, ai besimtar që e agjeron në Ramazanin dhe është I bindur se po agjeron vetëm për t'u bindur urdhrit të Allahut të madhruar. Dhe ky besimtar dhe besimtare dëshirojnë që Allahu I madhruar t'i shpërblej dhe shpërblimi vjen në radh parë në saj të mëshirës së Zotit, amnistis hynore, për me afal gjinofet, për me afal mëkatet që ka bo, atëhere nuk ka dyshim se këti njeriu do t'i falen të gjitha gjunahet. Vetë profeti Muhammed alayhi salatu wasalam gjatë muajit të Ramazanit e ka mësuar bashkëshorten e tij Aishën radhiyallahu anha, po jo vetëm Aishën, por edhe të gjithë umetin e tij, të gjithë besimtarët dhe besimtaret deri në ditën e gjykimit me një dua, me një lutje shumë të thjesht, por që ajo është mjaft e rëndësishme për t'u thonë. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam thot: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. O Zot, ti je falës, ti je bujar, e don faljen, prandaj na I fal neve mëkatet, na I fal neve gjunahet. Kjo lutje duhet ta shoqëroj besimtarin dhe besimtaren gjatë gjithë muajit të Ramazanit. O Zot, ti je ai që fal, ti je bujari, na I fal mëkatet, sepse ti je falsi, e lusim Allahun e madhruar të na I fali mëkatet që kena bo, e lusim Allahun e madhruar që muaji I Ramazanit të na gjej shëndosh e mirë, edhe fundi I Ramazanit të jetë shpëtim nga zjarri I xhehenemit për të gjithë ne. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.